Mirëmbrëma. Nesër është 7 marsi dhe 7 marsi na mbamendjen shqiptare lidhet me ditën e arsimit. Dhe kush më mirë mund të reflektojë për ditën e arsimit sot se sa 100 vjet shkuar atë që Gjerasim Qiriazi dhe motra Qiriazi kanë bërë për popullin shqiptar, për arsimin shqip dhe për gjithë ato vlera që kanë sjellur jo vetëm për popullin shqiptar, por edhe për rajonin. Shkolla e parë shqipe në vitin 1887 në Korç ishte një shkollë jo vetëm për djemë, edhe pse merret parasysh sikur ishte vetëm për djemë. Ndërkohë Gjerasimi ndoqi gjithashtu shkollën e vajzave. Ai shkoi dhe ndoqi mësimet vet. Nga kurioziteti. Po, ai punonte, ishte në zonës, por edhe punonte si këpucar. Me që e kishte parë për ditë në Samako, për 4 vjet rresht, një shkollë për vajza me konviktore. Ai tha, ne kemi nevojë në Shqipëri për një shkollë të tillë në mënyrë që nënat të jenë të arsimuar, edhe të ngrejnë djemët e tyre, vajzat e tyre nga errësira. Duke shkuar nga manastiri në Korç në vitin 1884. Kina pohet nga kaçak. Ajo ko me kaçakët e ka forcuar bindjen e Gjerasimit që ai duhet të investonte jetën e tij për kombin e vet, për t'i nxjerr bashkëtetarët e tij nga kjo errësirë. Në mbrëmje, Teagim Poshka. Stimuloni intelektin tuaj.